Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se gjithë umeti jam do të hinë në xhennet illa men eba, përveç ata që nuk dojnë. I than pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a ka dikush që nuk don? Dhe kush janë ata që dojnë me hinë në xhennet dhe ata që të cilët e refuzojnë këtë? Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ata'ani faqad dakhala al-jannah. Kush e nderon Allahun dhe kush e ndjek rrugën e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka me hinë në xhennet. Prandaj në nshtrimi i Zotit të madh dhe respektimi i fjalëve të Allahut porosive të pejgamberit alayhis salam dhe bindja me vepër, bindja me zemër dhe shqiptimi i dëshmisë se nuk ka zot tjetër pas madhnisë Allahut dhe se Allah meriton të adhurohet dhe se Muhamedi alayhis salam është rob dhe i dërguar i tij dhe ti je zbamirës ndaj fjalëve të Zotit dhe porosive që të ka përmend pejgamberi sallallahu alayhi wasalam do të hysh në xhennet. Përveç ata të cilët i bëjnë shirk Allahun, Allahu ja u ka ndaluar njerëzve me hin xhennet ata të cilët i bëjnë shirk Allahut dhe ata që ja kthejnë shpinën Zotit. Andaj në qovë se ti i nënshtrohesh Allahut, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, se ne thot i madhi Zot nuk kemi krijuar gjin dhe njerëzit për asgjë tjetër përveç se ta madhnosh Allahun. I nënshtrohesh Allahut, kush e ndron Allahun dhe pejgamberin do të hyjë në xhennet në të cilin rrëdhin lumejt. Wa man ya'sillaha wa rasulahu, ndërsa ata që bëjnë mëkat, ata që ja kthejnë shpinën Allahut, yudkhiluhu naran khalidina fiha, na'udhu billahi, do të hyjë në xhenem në të cilin do të jenë të përhershëm. Prandaj xheneti është i përgatitur për një kategori, o iddet lil muttëqin, për njerës që e besojnë Allahun, apo njerës të devotshëm, që i vënojnë ndërprerës mes kufrit dhe halal dhe imanit, mes halalit dhe haramit, edhe ato e në të pozicionuar në besimin e plot dhe të pasë në një shmirin Allahut, edhe duke i kryer obligimet e Allahut dhe porosit e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam.